Mirëmbrëma, përshëndetje, si jeni? Uroj që të jeni duke kaluar mirë, një mbrëmje të qetë. Unë për vete tani sapo kam mbyllë trajnimi 4 javor për menaxhimin e ankthit dhe mbyllëm seancën e fundit me shumë sukses me grupin. Po mendova, e di që ju kam lënë pak mbas dore, kam qenë shumë e ngarkuar sepse kam punuar me dy produktet që kam nxjerr, ato që i nxorra sot në story. Në fakt, mendova të bëj një live vetëm të shpjegoj se çfarë janë, çfarë përmbajnë. Edhe kështu. Do bëj live-in vetëm për këto produkte. Po më pyesin po ti. Eriona, faleminderit. Mirë, jam shumë mirë. Shumë mirë, faleminderit. Atëherë, një ndër mënyrat se ta kaloj ankthin. Disa mënyra ti them unë, po një ndër ato është libri i ri. Atëherë, ja të shpjegoj pak. A 2 muajt e fundit, në fakt, para një viti, kisha plan që të bëja një kalendar me shprehje. Po kishim menduar të merrnim ca, siç merren zakonisht, pamje foto nga interneti edhe shprehje të mia, të shprehjet që postojun zakonisht në Instagram, në rrjetet sociale. Ngeci si projekt, ishte periudha që ne fiks para një viti që ne ikëm në Spanjë edhe nuk ngeli si projekt, nuk u realizua. Pastaj kaluan muajt dhe na vjen një ditë në te numri i akademisë në WhatsApp një foto që dikush kishte një kalendar dhe aty te kalendari ishte një shprehje imja me një foto të thjeshtë interneti. Dhe më njëherë muri kujtua, prandaj themun gjithmonë që ëndrat janë si fantazma, të ndjekin nga mbrapa, nuk të lënë rehat derisa të realizosh. Edhe unë u kujtova për këtë projekt që kisha lënë gjysmë. Ja ta mbyll pak laptopin. Në fakt po më bënte dritë, kështu që ta lësa të mbaroj live-in, se isha duke punuar pak me seancën e fundit, nejse. Edhe thash, okej, unë kam gjithë këto shprehje, unë mendova të bëja kalendarin, po tani kush varë më kalendar në mur, vendos gozhdën te muri, varë kalendarin. Po sikur të bëj këtë kalendar tavoline, diçka shumë praktike, diçka shumë të veçantë. Dhe më në fund, vendosëm që me një fotograf profesionist, i cili këto foto i ka vetëm të ky produkt, nuk janë foto interneti, janë bërë vetëm për këtë punë, ose më saktë janë foto që janë në, si quhet, repertor, nuk e di si quhet, që i ka fotografi, edhe thjesht mi ka dhënë mua për këtë, kemi bashkëpunuar për këtë produkt, dhe është kalendari 2024, ktheje fokusin tek vetja. Është qëllimi që të gjithë ta kthejmë sa do pak fokusin te vetja, faqja e parë pastaj janë këto të dhënat e fotografit, të dhënat e akademisë. Këtu është një shprehje që dua të ti që do marrësh kalendarin ta lexosh edhe të ngrohi pak shpirtërisht. Shprehjen do e lexoj tani në live, do varoj me të dhënat e kalendarit, pastaj do kaloj te manuali i mendimit pozitiv. Atëherë, shpesh herë jeta duket sikur ta bën me qëllim, edhe bëhet më e vështirë. Edhe ajo rruga në të cilën ti po ecën duket sikur papritur nga një rrugë e drejtë, kthehet në një malore. Ti ndjen vështirësi, ndjen vetmi, ndjen nevojën për më shumë përkrahje, për më shumë grohtësi njerëzore, për më shumë mirëkuptim, për më shumë sinqeritet, për më shumë dashuri të pastër. Pikërisht në këto momente që ty të mungojnë kaq shumë gjëra, dua që të marrësh këtë kalendar dhe të lexosh shprehjet, dua që të marrësh këtë kalendar dhe të shikosh ato pamje që të ngrohin zemrën. Ti rikujtosh vetes që dielli gjithmonë do lind. Ti rikujtosh vetes që aty është dikush që të kupton. Dhe nëpërmjet këtij kalendari, sa herë ti të ndihesh vetëm, dua të të dërgoj një përqafim të ngrohtë dhe shumë dashuri. Ti asnjëherë nuk je vetëm. Zotin e ke gjithmonë mbështetje. Me dashuri, Jona. Jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur. E di që duket, jam shumë e lumtur sepse nuk e di, duket diçka shumë e bukur që në një moment të caktuar, një njeri në jetën e tij ndihet vetëm edhe e hap papritur dhe shikon te janari këtë pamje që të ngroh zemrën dhe thot: "Kur nuk është vonë." Momenti i duhur për të vepruar nuk ishte as dje, nuk është as nesër, por është tani. Edhe kjo foto është bërë vetëm për atë person që do e shikoj dhe kjo shprehje me gjithë shpirt nga unë është dërguar për ty. Do me thënë, ndihem shumë e lumtur që ka mundësi sa do pak t'ja ngroh zemrën dikujt kur ndihet vetëm. Do thua ti pse? Se bëri askush me mua. Ja, kjo është pseja. Atë që nuk gjeta aty jashtë në botë, dua të sigurojmë që kur të ikin nga kjo botë, unë ta lë aty. Me gjëra të vogla, kaq mundësi sa kam, se gjithë botën nëse ndryshoj dot, po kaq mundësi sa kam të bëj mirë, të bëj një ndryshim pozitiv.
aty jashtë. Edhe këshu janë të gjitha fotot, por ka një që të veçantë. Nuk është thjesht kalendar që ti do e lësh në tavolinë, apo do ja dhurosh dikujt, apo nuk e di, është më shumë se kaq. Po ta kalosh mbrapa, ke hapësirën e gjithë muajt, kështu që mund të shënosh ato gjërat më të rëndësishme, të datat përkatëse, prandaj kam lënë kaq shumë hapësirë që të kesh mundësi edhe të shënosh gjërat kryesore. Pastaj kalon, fillon muaj tjetër me radhë. Asa e bukur është edhe kjo, shkurti. Disa foto janë bërë në Shqipëri, shumica janë bërë në Shqipëri, disa janë bërë në Angli. Disa në Angli dhe në Shqipëri, ku janë bërë tjetër? Po, Angli dhe Shqipëri, vetëm në këto dy vende janë bërë shumica e fotove. Janë shumë të bukura, janë, nuk e di, janë magjike këto foto, janë në fillim, gjithë fokusi shkon te fotoja, pastaj lexohet njeriu dhe do të thotë kujtohet dhe lexon këtë shprehjen. Edhe deri tani personat që e kanë marrë, që janë njerëzit më të afërm, edhe i kanë pyetur, "Ha, si të duk kalendari?" Fotot ishin perfekte, dhe unë që isha kështu, "Okej, okay, po shprehjet, po shprehjet, se s'ka vetëm foto, ka dhe shprehje." Janë shumë, janë magjike, janë, nuk e di. Është diçka shumë origjinale. Është doja të ishte diçka origjinale. Do me thënë, nuk doja foto interneti, nuk doja foto që do i shikoja në vendet të tjera. Janë foto që ka të drejtën vetëm jo në akademitiket. Janë foto originale, janë bërë vetëm për këtë punë. Edhe kjo është faqja e fundit. Dhe kalendari qëndron kështu, shikoj sa bukur. Do me thënë, në një faqe ti ke, se asu nuk e kam shfletuar dot, s'kam pas mundësi, pardje e mora. Dje mora këtë bukurinë këtu, pardje e mora këtë, nuk kisha mundësi. Do me thënë, qëndron kështu. Këtu ke shprehjen, ja, qëndron në tavolinë dhe këtu ke vendi që mund të punosh. Shumë bukur, shumë praktik. Ja, për shembull, kjo është bërë në Hellzowin, po kjo është bërë në Angli. Kjo është bërë në Sarant. Edhe kjo është bërë te Bregdeti Jonian. Kjo është bërë te Kanali Korfuzit. Edhe kjo në Sarant, kjo është bërë në Angli. Janë të ndarë, po në Shqipëri dhe në Angli janë bërë më së shumti. Po ky është kalendari. Ky është kalendari. Edhe mos e blini ende, mos e blini deri nesër, se kam surpriza. E mësuat, e keni përcaktuar sa kopje do merrni, që ti bëni dhurata, ti merrni për vete, po mos i bli ende, prit, prit deri nesër. Iku kalendari. Shumë i bukur. Tani, manuali mendimit pozitiv. Është manual, nuk është libër. Shikoj si është, shikoj e pak. Mbahet në dorë, e fut te xhepi. Është manual, është shumë praktik, nuk është si librat e tjerë. Sot kur bëni photo shooting, që bëni foto për këto, për librat edhe për gjën e bukur që do bëjmë nesër, do me thënë, se e kuptua deri tiku, po nesër do e nxjerrim, do e promovojmë në Instagram. Edhe më dukej ai libri tjetër, librat e tjerë sa një gomar, më dukeshin të mëdhenj. Disa ky është manual, këtë e merr në çantë, e merr sepse për këtë punë është. Ky është manual, është për këtë punë, ta kesh gjithmonë ti me vete. Dhe për çfarë shërben? Për të shkëputur rrjedhën e mendimit negativ. Për të rritur vetbesimin, po do të shpjegoj të gjitha për çfarë shërben. Atëherë, manuali mendimit pozitiv. Afirmimet më të fuqishme për ankthin, vetbesimin, shërimin, liri emocionale, lumturi dhe sukses. Dhe çfarë përmban ky? Nuk përmban shumë teori, përmban shpjegime teorike të bazuara në sipas trajnimeve që unë bëj, shumë persona thonë se kemi mundësi të marrim pjesë të trajnimet e tua, kështu që është një mini trajnim që të ndihmon, por është specifikisht për mendimin, çfarë është mendimi, si mendojmë ne njerëzit, si prodhohet energji nga mendimet, pse mendojmë negativisht, si të mendojmë pozitivisht dhe përveç këtyre shpjegimeve shumë të shkurtra, shpjegime që nuk janë te librat e tjerë, se unë nuk do rrit tani të përsëris veten në çdo libër, se s'ka kuptim, kështu që ka gjëra të reja që nuk janë te librat e tjerë, por nuk është libër, është manual. Çfarë do të thotë? Shpjegon diçka teorike, për shembull pse mendon negativisht ose si të mendoj pozitivisht. Pas shpjegimit jap një eksperiencë jetësore, se fundja çdo gjë bazohet te jeta ime, si ja kam dalë unë, jam kjo që jam sot, se fundja e shikoja veten si një hiç, një të humbur para 4 vitesh, as nuk njihja veten, u zgjova dhe jam këtu ku jam sot. Pra është eksperjenca ime, janë është formimi im profesional, absolutisht, por mbi të gjitha janë shembuj teknika. Shembuj jetësor të përditshëm, do me thënë t'jap një ushtrim, si t'a rritësh konkretisht vetbesimi, si t'a shkëputësh konkretisht mendimin negativ, si të fillosh të mendosh pozitivisht. Dhe qëfar përmban? Përmban 50 afirmime për menaxhimin e ankthit, janë të gjitha këto afirmime janë bërë nga unë. Do jemi sinqertë, e nisa në fillim të futesha në YouTube, thashtë të martë sa ide nga afirmimet në anglisht.
ka një gjë gjuha shqipe që nuk të lejon të mashtrosh kollaj. Pse? Shumë afirmime që i përktheja dilnin pa kuptim. Dhe dikush nga stafi filloi, tha, të përkthej disa, të krijoj mi ide, dhe unë i fshiva. Nuk bënin ato për këtë manual. Doja diçka origjinale dhe në bazë të ndjesive jetësore që unë kam përjetuar në një moment të caktuar të jetës time, çfarë do doja unë që dikush të më thoshte një fjalë, ose çfarë do doja unë që unë të lexoja një afirmim? Dhe në bazë të atyre kam krijuar këto, janë 310 në total afirmime, po janë të ndara në grupime. Pra, është shumë cilësor, ka cilësi, nuk ka shumicë, është manual, nuk është libër që ti ta lexosh teori, jo, është libër pune, është mini trajnim, ti do punosh me këtë. 50 afirmime për menaxhimin e ankthit, 50 afirmime për vetbesimin, 50 afirmime për shërim dhe shëndet, 50 afirmime për pranimin e vetes, 50 afirmime për faljen e vetes për të shkuarën apo të të tjerëve, atyre që na kanë shkaktuar trauma dhe padrejtësi. 60 afirmime për lirim financiare, pasuri dhe para. Pra, te çdo grup afirmimesh kam dhënë nga një ushtrim ose dy shumë efikas për t'i aplikuar afirmimet në përditshmëri. Dhe nga një shpjegim teorik se si ndikon inati që ne mbajmë kur nuk i falim të tjerët, se si i kemi krijuar ne bllokimet emocionale në lidhje me paratë, a se si e sëmurim ne veten dhe si mund ta shërojmë veten me energji trupin fizik, ka çdo lloj sëmundje, se si ka rëndësi ka vetbesimi dhe si mund ta krijojmë atë. Pra, kam shpjeguar për ankthin, për mendimet, vetbesimin, gjithçka edhe në teori para se t'i jap afirmimet dhe para se t'i jap ushtrimet. Çfarë përmban tjetër? Ushtrim për të zbuluar zanafillën e mendimeve të tua negative. Nuk ka rëndësi nëse ti je një njeri që ke ankth apo s'ke ankth. Të gjithë kemi mendime negative, të gjithë kemi pasiguri brenda vetes. Pra, nga vijnë këto? Si kanë filluar? Cila është zanafilla? Dhe kam lënë një ushtrim për këtë. Është ushtrim, janë disa pyetje që të ndihmojnë të futesh pak më thellë te vetja. Ushtrim efektiv për menaxhimin e ankthit. Ushtrime efektive për rritjen e vetbesimit dhe vizualizim për shërim, për të pastruar trupin ka sëmundja. Pra, këto i përmban kjo gjëja e vockël këtu, kaq e lezetshme, përmban kaq shumë gjëra të vlefshme. Është manual, nuk është libër, e merr në çdo vend me vete, studion, punon. Unë do sugjeroja që bashkë me këtë të kesh edhe një fletore që kur të punosh të nxjerrësh reflektimet që ti do bësh me veten. U lodha. Kam qenë 7 që flas, pa pushim, te trajnimi. Edhe ja, fola dhe tani. Kaq, këto janë dy produktet që unë vendosa ta mbyll 2023-in siç më takon. Siç kam energjin, siç kam fuqin, kshu jam unë. Pse ta lëmë kaq? Ça duan njerëzit kanë mendime negative, urdhëro më vllaja ku e ke. Mendo pozitivisht. Ti lëm justifikimet. Ça do ti do energji pozitive ja ku e ke çdo ditë, të ngrohet zemra çdo ditë. Çdo ditë. Ku jemi këtu? Se s'doja të tregoj ato të bukura që të blini kalendarit, se bëj shaka, ka bërë një reels që të gjitha doja të tregoj. Kjo është fotoja ime e preferuar dhe kjo ma ngroh zemrën. Kjo. Kjo. Edhe kështu. Ja, i bëra këto me shumë sukses, dolën, jo vetëm unë, me këtë kemi punuar 2 muaj se skuadër, i shkreti fotograf me këtë ka punuar, nuk e di sa ka punuar, ka dalë dhe natën për të bërë foto, kështu që në rregull. Ky është një diçka shumë e dashur për mua. Shumë e dashur sepse bashkëpunimi që është bërë është diçka shumë e veçantë për mua. Është projekt shumë i dashur. Me këtë kanë punuar shumë persona, me këtë kemi punuar 3 veta. Edhe ka qenë 2 muaj punë. Kjo gjëja kaq e vogël, sepse bazohet në shumë studime shkencore dhe bazohet në shumë teknika praktike. Nuk është teori fol, mbush faqet, shit një libër, po ka shumë punë. Do me thënë është struktur, mini trajnim, është një struktur që ti të riprogramosh në vetdijen të ndë, kaq. U lodha, nuk do flasë më për sot, faleminderit që më dëgjoni njërë që keni durim dhe rini këtu, faleminderit që më uruat, faleminderit ju që jeni interesuar, mos blini as një libër sot, mos porosis një as një libër, prisni deri nesër në mëngjes, se ka shumë surprizat të bukura para. Nuk do i hapë më komentet, thjesht i shikoj zemrat që dërgoni, e ndije energjin, e ndije dashurin, po iki ta mbyll mbrëmjen, ka qenë një ditë goxha e lodhshme, nesër do të çojmë në 5 të mëngjesit sepse është dita e fundit e programit të fitnessit. Në orën 6 filloi programin e fitnessit. E mbyll nesër me sukses, mbyll dhe për te limiteve, pastaj do jem më disponueshme për ju. Ju dërgoj shumë dashuri, shumë përqafime, faleminderit që jeni këtu për mua dhe mbi të gjitha. Mund të duket një person që ka sukses në rrjetet sociale, hajt mund nxjerr një libër më shumë. Është diçka shumë më e thellë në ndjenja për mua si jona. Nuk është është diçka shumë shumë e thellë. Nuk është një libër për mua, apo nuk është një sukses i radhës, është
është rrugtimi jetës që unë kapem fort të jetën çdo ditë në mënyrë që atë joni që ishte në rrësirë para 4 vitesh ta bëj shumë krenare. Kështu që faleminderit ju që e kuptoni thelbin e të gjithë kësaj, ata që se kuptojnë s'ka problem, fundja unë i mbush me dritë të gjithë dhe do vi dita që të gjithë do kalojmë nga kjo rrugë. Të gjithë do kalojmë nga kjo rrugë. Duam s'duam të gjithë do zgjohemi një ditë. Okej. Okay. Produktet më të reja të librarisë, libra transformues. Këto janë. Nesër shihemi në postimin e parë që do bëj, që do jetë aq i bukur dhe do ketë shumë surpriza për ty, që ke interes për këto libra. Mbrëmje të qetë, kalofshi sa më mirë. Faleminderit që më dëgjuat edhe një herë. Kalofshi sa më mirë.